Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Pasqyra shëndetit. Me fillimin e vitit, Maqedonia u përball me epideminë e fruthit dhe duket se kjo epidemi vazhdon ende. Por ku qëndron problemi? A është realisht problemi te keq informimi dhe mos vaksinimi i qytetarëve? Për të na folur pak më shumë për epideminë e fruthit, të ftuar në studio kemi doktoreshën Largime Jusufi Ballazhi. Mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se u gjeta. Na shpjegoni se çfarë është fruthi? Pikë pari, fruthi është një sëmundje që njohur në popullatën tonë, domethënë si morbili. Është një sëmundje infektive, është akute, është shumë, domethënë me një shkallë të lartë të kontagiositetit dhe që atakon traktin respirator. Është një sëmundje që i takon vetëm njerëzve, domethënë atakon njerëzit. Burimi i infeksionit është njeriu dhe vetëm personi domethënë i infektuar me këtë virus mund të bartë virusin tek njeriu i shëndosh 4 ditë para të shfaqjes puçrave domethënë në trup dhe 4 ditë domethënë dhe zgjat 4 ditë pas domethënë eliminimit të tyre nga trupi. Okej, domethënë ju përmendet puçrat, ato një nga simptomet që janë karakteristike për fruthin? Pikërisht, por njëkohësisht kjo sëmundje karakterizohet me 3 stade. Stadi i parë është stadi kataral. Në këtë rast, domethënë kemi një shkallë të lartë, domethënë një temperaturë shumë e lartë deri në 39 gradë Celsius dhe që karakterizohet me simptome të tjera katarale, me skuqje të syve, me një lotim, domethënë me një skuqje të konjuktivave të syrit, me ngjyrje të zërit, me kollitje. Njëkohësisht më karakteristike duke e anashkaluar domethënë nga 2 sëmundje tjera, duke e veçuar nga varicella dhe rubeola, këtu ka karakteristike në këtë stad është shenjat e komplikut. Paraqiten në zgabën e poshtme të gojës, rrethësisht domethënë në pjesën mollare, domethënë të dhëmbëve mollar, dhe ato domethënë paraqiten si shenja që kanë një ngjyrë nga e bardha në të përhimt dhe rreth e përqarë karakterizohet me një skuqje. Kjo është një ndër shenja klinike që infektologu ose një mjek, një mjek i përgjithshëm mund ta diagnostifikojë këtë sëmundje pa kaluar domethënë në analizat laboratorike përkatëse. Ndërsa kjo fazë gjatë 3 deri më 4 ditë. Mbas kësaj vjen faza domethënë egzantematik, siç e përmenda puçrat. Janë puçra makulopapulloze, të cilat egzantema që paraqiten në trup. Pikë pari, duhet patur kujdes. Paraqiten domethënë nga pjesa mbas veshit, duke anuar nga pjesa e kokës ku ka çime dhe mandej vjen në fytyrë, në trup. Domethënë ka një shpërndarje kranio-kaudale, domethënë nga lart poshtë. Edhe kjo fazë gjatë 2 deri në 3 ditë. Ndërsa faza tjetër, faza e përmirësimit ose rekonvalescencës, ata në gjuhën mjekësore, kjo fazë fillon domethënë në zgjat diku deri në 2-3 ditë dhe që është me rëndësi, këtu fillon temperatura në mënyrë rapide, fillon të bie dhe puçrat fillojnë të tërhiqen sikurse janë paraqitur nga lart poshtë. Okej, do të isha ty pyetur kur duhet të kërkojë ndihmë e mjekut, me që na përmendet ju disa nga simptomet. Është një sëmundje që ndoshta tek fëmijët mund të kalojë shumë lehtë. Kalon me temperaturë, me të gjitha këto shenjat, por me një intensitet më të ulët. Tek të rriturit, po avancojnë më shumë, pacarojnë më shumë të simptome dhe në këto raste mund të vinë në komplikime të ndryshme. Dhe në këto rast, kur temperatura zgjat shumë më zvitërit e dehidrimi dhe kur paraqiten simptome të tjera që anashkalojnë morbilin, atëherë patjetër kërkohet ndihmja mjekësore, pse jo dhe në qendrat pediatrike ose tek mjeku am të shkohet. Okej. Në fillim të këtij viti, Maqedonia u përball me epideminë e fruthit. Ku qëndron problemi? Kush e shkaktoi këtë epidemi? A është mos informimi i qytetarëve? Do të thoja këtu, për të mbrojtur nga kjo sëmundje kërkohet një imunitet kolektiv. Dhe ky imunitet kolektiv është i paraparë që duhet të jetë mbulimi i vaksinimit nga kjo domethënë sëmundje duhet të jetë mbi 95%. 5 vitet të fundit, mos me thënë dhe 10 vitet të fundit, kemi domethënë një rënje të mbulimit të vaksinimit me MRP vaksinën. Dhe këtu shike qartë se popullata duke neglizhuar vaksinimin, erdhëm drejt tek epidemia, që po vazhdon të kemi raste të reja. A ka raste të reja që janë përhapur gjatë kësaj jave? Duke përfshirë informacionin e fundit, rastet të reja po vinë dita ditës dhe ato po analizojnë në laboratorin diagnostike të Institutit Shëndetit Publik dhe njëkohësisht mjekët po bëjnë edhe hulumtime epidemiologjike. Deri më tani kemi 164 raste të cilat janë të paraqitur si morbil. Nga ato 148 raste janë të konfirmuara në laboratori dhe nga kjo janë njëkohësisht të hulumtuar epidemiologjik.
Mosha avion nga 1 muaj deri në 51 vjet. Më shumti është atakuar mosha nga 1 deri më 4 vjet. Kjo grup mosh, që përfshin diku 70%, domethënë të rasteve janë nga kjo mosh. Vion mosha tjetër mbi 30 vjet, diku 25% të rasteve, por njëkohësisht kemi dhe fëmijët të cilët nuk kanë arritur moshën e vaksinimit. Domethënë janë fëmijë nën 12 muajsh. Përmendet vakcina me erpe, çfarë është kjo vakcinë? Mund ta shpjegoni? Kjo është një vaksinë që përmban 3 komponente, po të mbron një herësh nga 3 sëmundjet, nga rubeola, nga parotiti dhe morbili. Është vaksinë që është shumë e sigurt, është e certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetit dhe që duhet të jepet në 2 doza për të arritur imunitetin e plot. Doza e parë jepet në 12 muaj sapo fëmia mbush dhe rivaksinimi, domethënë bëhet në moshën parashkollore, në 6 vjet. E theksoj edhe njerë, është vaksinë e certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetit. Janë vaksina të sigurta, nuk duhet të ketë më dyshje. Janë vaksina të cilat, sikurse edhe vaksina të tjera, qëndrojnë në kalendarin e detyrueshëm të vaksinimit në Republikën e Maqedonisë dhe që janë të parakualifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetit. Çdo vaksinë me procesin e parakualifikimit tregon se ajo vaksinë ka kaluar një filtr të madh të shumtësh kontrolla para se të vendoset domethënë në përdorim. Po përse është gjithë ky mosbesim të prindrit për fëmijët e tyre? Nuk kanë besim te vakcinat, nuk kanë besim te institutet? Për të ardhur keq, po neglizhojnë gjëra të rëndësishme në jetë. Literatura ose këshillat nga mjekët specialist, nga personat adekuat, kualitativ domethënë për atë punë. Dhe po japi më shumë rëndësi portaleve, rrjetet sociale që sot janë nuk duhet neglizhuar këtë, dhe personat të tillë e drejta domethënë për të biseduar dhe për të pasur, nuk flas në atë, a kanë domethënë përfitime personale, dhe po mirën domethënë me baza të kota duke bërë një lidhshmëri e fundit edhe e më hershme e lidhjes së morbilit me autizëm ose rastet të fundit të rgjët dhe me sëmundje të tjera me skolioz. Janë bërë studime të panumërta që të shohin lidhshmërinë e vaksinës, nëse vaksina po shkakton këto sëmundje. Të gjitha studimet në kornizën ndërkombëtare janë hedhur poshtë. Nuk ekziston lidhshmëri absolute mes domethënë këtyre vaksinës dhe këtyre sëmundjeve. Ja, po e theksoj edhe një herë, janë vaksina të sigurta dhe nuk duhet neglizhuar. Domethënë mundemi këtu një këshill deri tek prindrit që mos të hulumtojmë aq me internet, po t'ju besojmë mjekëve? Patjetër, të shfletojmë literaturën dhe në qoftë se nuk shfletojmë literaturën, atëherë të kërkohet ndihmë nga personeli mjekësor. Okej. Ju punoni në Institutin e Shëndetit Publik. Epidemia e fruthit është lokalizuar më shumti në qytetin e Shkupit? Jo, kemi raste, po është lokalizuar në Shkup, filloi në kopshtin, domethënë tek fëmijët parashkollor, në kopsht në komunën e Butelit, në Radishan, dhe që vijoi rreth në bazë të kontakteve, se shkon në kontakte drejt për drejt dhe filloi domethënë të përhapet dhe në më gjerë në territorin e Shkupit. Por kemi raste, dua të theksoj, kemi raste nga Përbishtipi, nga Velesi, Tetova, dhe që janë raste që janë domethënë lidhshmëri kanë në rast të lidhura me epideminë e Shkupit. Patjetër. Doktoresh Ballazhi, do shkëputemi pak çaste publicitet dhe rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në studio dhe jemi duke folur për sëmundjen e fruthit, e cila në fillim të këtij viti u shpall edhe epidemia e fruthit në Republikën e Maqedonisë, me doktoreshën Largime Jusufi Ballazhi. Doktoresh, pak më parë na shpjeguat se si shkon gjithë procesi i sëmundjes, po desha të dim pak më shumë se si përhapet sëmundja. E theksova dhe më herët, është sëmundje që e takon traktin respirator dhe pikërisht nisja fillon aty. Personat e infektuar bartin ose izolojnë virusin në zgarven e gojës, në zgarven e hundës, në konjuktivat e syrit dhe me një teshtitje, me një kollitje, me një kontakt drejt për drejt me spërkalat ajrit për cilët nga personi i shëndosh nga personi i sëmur tek te personi i shëndosh. E theksoj edhe një herë, personi është infektuar 4 ditë para shfaqjes së simptomeve të puçrave dhe 4 ditë zgjat deri në 4 ditë pas domethënë shfaqjes së këtyre simptomeve të puçrave. Domethënë në atë fazë mund të infektojë njerëzit. Është infektuar dhe ka një inkubacion nga 10 deri në 12 ditë. Aq zgjat. Por cilat persona janë më të rrezikuar nga kjo sëmundje? Fëmijët më të vegjilit, nën 4 vjet. Fëmijët, po njëkohësisht dhe mosha e rritur dhe tek këto persona acarohen dhe më shumë simptomet.
Më të rrezikuar janë ato persona të cilat vuajnë nga sëmundjet e kompromituara, domethënë me një imunitet të kompromituar, nga sëmundjet kronike, personat që vuajnë nga HIV-SIDA. Dhe ndërsa mosha deri fëmijët foshnja deri në 6 muaj ka një imunitet nga nëna, një imunitet pasim nga nëna, duke në mënyrë transplacentare nëna që është e vaksinuar, që ka qenë e vaksinuar ose që ka kaluar fruthin, ka imunitet nga kjo sëmundje dhe i bart antitrupsat në mënyrë transplacentare nga nënat tek fetusi. Dhe kjo domethënë fëmijë deri në 6 muaj ka një imunitet të tillë. Okej. A është një sëmundje e kalueshme, mund të kalohet lehtë apo mund të ketë edhe komplikime? Fëmijët e vegjël ka raste e kalojnë me shumë simptome të lehta, por flas për fëmijët të shëndosh, ndërsa ato që janë fëmijët me sëmundje të kronike ose me sistem të imunitar të kompromituar e kalojnë më vështirë. Ju jeni mjekja, mund na tregoni pak më shumë se si trajtohet sëmundja e fruthit? Sëmundja e fruthit, trajtim nuk kam një terapi specifike, masat higjieno-sanitare janë të rëndësishme, izolimi. Nuk duhet të dërgohet fëmija në shkollë ose në qerdhe, ose njerëzit të shkojnë në punë që janë të atakuar nga ky virus, për arsye të izolimit, e përmenda më herët ka një shkallë shumë të lartë të kontakiozitetit mbi 95%. Izolimi është shumë e rëndësi, terapi simptomatike, analgjetik, pirjes shumë e lëndshme dhe pushim. Masa kryesore, domethënë parandaluese, preventive e vetmja është vaksinimi. Domethënë nuk ka trajtim tjetër përveç vaksinimit, është e rëndësishme që ta theksoj. Vetmja mënyrë mbrojtëse është vaksinimi. E rrit theksoj edhe një për popullatën. Okej, domethënë edhe të gjithë prindrit që fëmijët e tyre i kanë të pavaksinuar apo e kanë marrë në gjysmë dozën të shkojnë të bëjnë kontrolle? Po, është e rëndësishme të bëhet të mirën 2 doza. Doza e parë mirë në 12 muaj, ndërsa doza e dytë mirë në moshën 6 vjeçarit, për të arritur imunitetin në plot që të mbron nga kjo sëmundje deri në 95%. Duhet popullata të informohet në lidhje me sëmundjen, me simptomet dhe vaksinat që janë në përdorim kundër kësaj sëmundje. Edhe ato duke shfletuar literaturë të kësaj ose duke kërkuar opinion, sugjerim nga njerëzit kompetent që kanë lidhje me mjekësinë, nga punëtori shëndetësor. Apeloj të popullata të vaksinojë sepse vaksinimi është i sigurt dhe këtu nuk do të flas si doktoresh, por do të flas si një nën, jam nënë e 2 fëmijëve dhe të 2 fëmijët kanë marrë vaksinat për moshat përkatëse, dhe kohësisht janë të vaksinuar kundër morbilit. Dhe nuk kam problem. Dhe gëzojnë shëndet të plot. Okej. Çfarë mendon të ndërmarrin muajt në vazhdim për të parandaluar edhe një herë përhapjen e kësaj epidemie Instituti i Shëndetit Publik? Persona që nuk janë të vaksinuar, qoftë të rritur, qoftë të vegjëlit, duhet të vaksinojnë. Ato që kanë marrë një dozë duhet të vijojnë domethënë në përqendrat përkatëse për të vijuar me dozën e dytë. Njëkohësisht informata të mjaftueshme kemi edhe në webpaqen tonë internet Instituti i Shëndetit Publik. Okej. Doktoresh Largime, ne besoj se ta mjaft që informata për sëmundjen e fruthit për të gjithë shikuesit. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit tonë. Faleminderit gjithashtu. Shikues të nderuar, ne me kaq që përmbyllim emisionin për sot, vazhdorisht jemi nesër. Deri atëherë, mirupafshim.